Unë gjykoj që Partia Demokratike do bëj rekurs në gjukatën e lartë brenda 5 ditëve dhe gjukata e lartë është e detyruar që të shprehet brenda 30 ditëve që nga momenti që do bëhet rekurs për vendimin e apelit që u mor sot, pra të shkallës dytë. Dhe prisha e vendimit edhe kthimi për i gjykim nuk pret radhën e dosjeve tjera, siç ndodhi rëndom që na kanë shkuar tani një 20-30.000 dosje, por duhet të gjykohet brenda 30 ditëve nga momenti që zoti Berisha apo juristët e Berishës do ta çojnë në gjykatë lartë. Ajo që nuk thuhet dhe po shikoja që nga ora 19 deri tani është që ky vendim nuk e ka çbër vendimin e shkallës parë, sepse ky vendim nuk është i formës prerë. Kjo është pika parë dhe këtë do të argumentojnë sepse këtë e thot neni 451.ç i kodit procedurës civile që unë kam marrë me vete këtu. Ndër tjera thot vendimi i gjykatës merr formë të prerë kur nuk mund të bëhet agim kundër ti. Pika BCD dhe do të shkoj te ç-ja që thot vendimi i gjykatës është lënë në fuqi, ndryshuar ose është pushuar gjykimi në shkallë të dytë. Pse e them këtë? Vetëm vendimi i lënjes në fuqi, ndryshimi apo pushimi të çështjes në shkallën e dytë është i formës prerë. Pra, po pra këtu nuk kemi të bëjmë. Jemi në shkallë dytë tani. Po pra, por nuk kemi të bëjmë me një vendim që e ka me një vendim që është i formës prerë dhe që e ka pushuar çështjen pikërisht në shkallën e parë. Jo, ata kanë marrë vendimin që të kthehet. Po vendimin vetvete është i formës prerë. Ai thotë do shkojnë shkallë të parë me gjykim themel. Ka drejtë ulën për gjë. Nuk quhet më i formës prerë se këtu është shkallë të parë. Po pra, dakord, po ama vendimi për të kaluar në shkallë të parë në vetvete si vendim është i formës prerë. Po, duke qenë se ka shkuar për shkallë të parë. Ka qenë asnjëherë i formës prerë. Jo, ja u shpjegoj si avokat. Por disa kthehet në shkallë të parë, pra nuk është i formës prerë. Do fillojë çfarë do fillojë vendimi? Ka fuqinë, ta zhbëj gjithë. Ta zhbëj gjithën edhe një herë nga para. Megjithatë, shiko. Dhe e fundit për të qaruar opinionin publik se unë nuk e di ç'a është ky nivel jurist është mizerabël me të thënë drejtën, edhe që ta marrim ne përsipër ta interpretojmë këtë çështje, por ajo që doja të thoja unë është që i formës prerë do ishte si vendim vetëm nëse do ishte zgjidhja në thelb. Ne nuk kemi çështje të zgjidhjes në thelb. Dhe e fundit vetëm një gjë. Po. Domethënë ti ke shumë drejtë tek to që po thua, por ama një efekt të parë kjo e ka. Në datë 6 përfaqësuesi i Alibeut shkon në KQZ. Jo, nuk regjistrohet. Të pra doja të thoja, zoti Alibeut nuk regjistrohet dot në KQZ. Edhe ta argumentoj pse. Pra, ky vendim merr formë prerë vetëm nëse nuk rekursohet nga Partia Demokratike e Sali Berishës. Pra, në rast se këta nuk e bëjnë, atëherë Alibeut mund të regjistrohet në KQZ. Kjo është situata de facto dhe de jure. E pa të ribirë, mos kemi Parti Demokratike në KQZ tani. Po tani unë po të them kjo është situata. Po pra, do me dhëmë, nuk ka asë një parti që regjistrohet në KQZ me siglën Parti Demokratike. Kjo është situata, do me dhëmë, sepse nuk më pëlqenë edhe këto tamtamet ose trumpetat që po ndodhin në këto momente. Unë mendoj që është moment atentat i mamë dhe i demokracisë kjo që ka ndodhur sot në gjukatë. Edhe nuk duhet gëzuar as demokrati, as socialisti. Edhe për socialistin është lajmi keq. Nuk ka çështje. Demokracia është një gjë që luhet tango. Ka dy aktorë, majoranca dhe opozita. Absolutisht nuk ka çështje. Tani në rast se Sali Berisha nuk përfaqëson vetveten, besoj unë, edhe protesta ditës sotme sigurisht që e vërtetoi këtë gjë. Vullneti atyre njerëzve, ku do të shkojë? Nuk po merrem me këtë fare. Në këtë moment. Është edhe kjo. Ajo, dakord. Po se s'bën, është e rëndësishme, po meqë fute në këtë ulli, prandaj po munduhemi të jemi të qartë. Domethënë ti po thua me këtë interpretim që bëre, që ditën e hënë në KQZ asnjë person nuk ka tagër të vejë dhe të regjistrojë Partinë Demokratike. Dhe praktikisht në 14 maj Partia Demokratike nuk përfaqësohet. Po pra, këtë po them. Në fakt KQZ ka formular. Kjo është situata.